Ka ndërruar jetë në moshën 61 vjeqare, doktor Nusret Hajrullahu, ish drejtor i Spitalit Regional të Gjilanit. Për këtë, Komuna e Gjilanit ka organizuar komemoracion kushtuar jetës dhe veprës së doktor Nusret Hajrullahut, që për vite të tëra ishte në shërbim të qytetarëve të Ana Moravës. Në përkujtim dhe nderim të kontributit të doktor Hajrullahut, sala e teatrit të qytetit u stërmbush me qytetar, familjar, udhëheqës institucional dhe bashkëpunëtor të tij në Spitalin e Gjilanit. Në këtë rast, kryetari i kësaj komune, Lutfi Aziri, vlerësoi punën dhe angazhimin e doktorit, i cili sipas tij dha shumë për shëndetësinë gjilanase me përkushtim dhe profesionalizëm. Ka qenë njëri prej mbështetësve dhe mjekëve që ka shëruar ne, familjet e tona, prindërit e tonë, qytetarët e tonë dhe ka luftuar për shëndetin publik të cilit. Për shëndetin dhe mirëqenien e çdo qytetari dhe veçanti luftën e madhe që gjatë të rëbiteve e banën bashkarisht në krye cilët janë matil balët, doktorët dhe mjeket për të luftu pandemin me COVID-19, vetë cilën e përjetoj personalisht dhe vetë doktor në streti e përbaloj për kundër vështërsive e mundi, por jeta është kjo, mirë misterioze. Një fjalë nga kujtimet e tij me udhëheqësinë e Spitalit të Gjilanit e pati edhe ish-ministri i shëndetësisë Uran Ismaili. Kemë fillu me punu dhe kualitetin ministritit kanë qenë jashtëzakonshme. Për posë të atyre atributeve personale që një gjithë pja dim, në relacionin tem me të, unë e kumë pali njëri që nuk ka anë ku pa fund, po ka punu pa fund. Një njëri që ka qenë i bindun që mundet me u përmirësu vendi vetë, që mundet me u përmirësu edhe Gjilani, edhe Spitali Gjilanit, edhe kushtet për pacient edhe për personel. Dhe kështu kemi hyrë projekte pas projekteve, e ai asnjëherë s'u dorëzu pa marrë parasysh për masat e problemeve. Ngushëllime familjes, shoqërisë dhe personelit shëndetësor i kanë shprehur me fjalë rasti edhe ish kryetari i Gjilanit Qemal Mustafa dhe drejtori aktual i Spitalit Regional Arsim Emini. Në emër të familjes foli djali doktorit Dardan Hajrullahu. E papritur edhe shumë e rëndë për neve ka qenë dalja me babin. A ishte një njeri pas cilit ne si familje këna jetë që tjetën. Prania gjithve këtu, mesajët e panumërta, nga bojnë shumë krenar neve si familje për njerin që këna pasë. Varrimi të ndjerit, doktorit të dëshmuar Nusret Hajrullahu u bë sot të enjtën më 24 qershor nga ora 13 në varrezat e fshatit për Lepnicë.